në çdo drek ose dark familjare, dili ishte e para që dilte të kërcente dhe na merte edhe ne. Na merte edhe ne dhe donte që të na mësonte, sidomos vallet popullore. Edhe ajo faktikisht janë niprit e saj, të më dhenë fëmijët e fëmijëve që i mësonte. I mësonte në shtëpi, të i angazhonte në përkurse, se ka një mbes të vogël që e angazhoi shumë në këto vallet popullore. Vetëm ajo që është pak kështu pasardhës që mund të themi, po është ende e vogël këtë linë. Është edhe në pas valeve, i pëlqen të kërcej. Dhe është një fëmijë shumë i ndjeshëm. Dhe kur i ftiste Lili për valet, ajo me vrap, donte që t'i mësonte, sepse si një fëmijë i vogël, se vetëm 8 vjeç, kërkonte të mësonte sa më shumë. Them drejtën nga momenti që Lili ka ardhur, sepse ishte në Anglike djemë të vllajt, i një për të tjerë, që në i moment në Lilit, unë dhe familjarët të tjerë nuk jemi ndarë. Sepse ajo një javë që ndroi, mas i erdi nga Anglia dhe ishte shumë... Ajo ma të smundje dhe ishte, do të të kërcende prapë. Do të kërcende dhe nga ajo ditë dhe deri sot që po flasim nuk jemi ndarë Lilit, sepse Lili ishte dashur me gjithë, ishte shumë... shumë afrushme, shumë mirënjose, nuk di si ta përshkruaj. Lili thonte vetëm që unë nuk kam gjë, unë do qohem, mu do kërceje. Këto ishin dhe muhabetet që më bënde me miqët e saj, me miqët që i kishte në Kanada, me miqët që i kishte këtu, me kolegët që ka pasë këtu. Ajo nuk jetë asaj vetëm valë. U mate, tu Uzia, këtu u bashkonim dhe bonim biseda ka më ndryshme, ndeshim shumë. Sepse unë i gjaj pak edhe dajes vlajt vet, edhe i ke gjaj Adit, më thote, gjithmonë, edhe i grisish. Dëmë të vërtetën nuk e besoja, e thua gjithmonë që do dëshërohet. Se është e fort. Nuk e mendoje që do arritë ndë e këtë pikë. Hipim kurajo vetës që ajo të ngrejët, sepse ajo gjithmonë me vale dhe asë kujtë së shkonë dhe në mend që të arritë ndë e këtu. Pengu i saj, unë besoj se ka qenë vetëm vlaj i saj që ndodhe të në Gjermani dhe njëprit që nuk i erdhën, nuk patën mundësi të vinin. Ato e takojnë në Angli, po donte që ti kishte këtu. Tu ishin fjalët e saj kur ishte në spital. Që donte ti kishte të gjithë aty, donte të shikonte. Ndoshta ajo e ndjente dhe ishte e fortë, e mbante vetën. Donte të shikonte të gjithë. Ndoshta ajo e ndjente diçka të tillë.